A building is based on columns and beams. Ndërtesa bazohet mbi kolona dhe trarë. If they are complete, they were undamaged, the structure... Se janë të plota, të padëmtuara, objekti është qëndrueshëm, është solid. We see here a complete, unharmed columns and beams. Siç mund të shohim këtu një kolonë dhe një tra të padëmtuar. But we shall see inside the damages. Por do të shohim nga brenda dëmtimin. I want you to explain about two different kind of buildings. Yes. Në këtë rast ne nuk kemi dashur që të bëjmë edhe një demonstrim se si është mënyra e duhur për të ndërtuar murin. Në krahun e djathtë, siç mund të shohim, kemi vendosjen e një murature që praktikisht është e gabuar. Konstruksioni i godinave të shkatëruara nga tërmeti 26 në Dorit këtu në qytetin e Durrësit është tashmë sfida e post-tërmetit. Grupi izraelit që inspektoi në teren situatën sot regjistron ditën e tij të fundit të punës. Ata ka lënë disa detyra për specialistët shqiptar, madje kanë bërë dhe një mesazh të thjeshtë për qytetarët, duke u shprehur qartë se si ata ta pikasin dhe më pas të ndërhyjnë ato godina që konsiderohen jo të rrezikshme dhe tashmë mund të jetohen pas rikonstruksionit. Inxhinieri këtë rast Olen do të na tregojë si do izolohet dhe si do përforcohet muri i brendshëm i këtij apartamenti. Në këtë rast ne bëjmë fashaturën e murit në mënyrë që muri të lidhet dhe më pas bëjmë suvatimin e murit që muri të jetë edhe më i fortë. Siç mund të shohim kemi disa plasaritë në pjesën sipër dhe do shpjegojmë se si do izolohen dhe si do rregullohen në mënyrë që mos të jenë dëmshme pastaj. Passei o volume da sala.